Të ardhurat për frymë në 3 mandate i kemi trefishuar. Kur morëm detyrën, të ardhurat për frymë ishin 3324 euro. Sot të ardhurat për frymë janë 10.342 euro dhe në Shqipërinë 2030 të ardhurat për frymë do të pesëfishohen në raport me nga u nisëm dhe do të jenë 15.000 euro. Të ardhurat për frymë në 3 mandate i kemi trefishuar. Kur morëm detyrën, të ardhurat për frymë ishin 3324 euro. Sot të ardhurat për frymë janë 10.342 euro dhe në Shqipërinë 2030 të ardhurat për frymë do të pesëfishohen në raport me nga u nisëm dhe do të jenë 15.000 euro.